Kemi kanelone nga shpari. Darkë italiane, nuk na i kushimi italian. Unë them, çdo ditë më hangër pasta, asë njerës bom bajt. I kam hapë më herët. Ja, pra, kanelonit duken kështu, si dyrbia. Oshë? Kaneloni. A kom pregatit ma herët, s'kam pregatit as një herë në shpër. Por, kur i pashën shpar, thash, ue, këto kom ja pregatit mysafirit. Po e shihni që kom qip toze. Për fat keq, po them. Shqyqyr që e kemi qip në toze. Se shkova me kërku spanaq, edhe që ka ndodhi? Ja, tha, nuk kemi spanaq. Shkova atje, s'kemi, thash, apo ndodhi? O shtrejtu spanaqe, ka mungesën trek, e thash, a di qka, misione ka emri shia e anës, kështu që, me shijen time, do të bëjmë një mbushje të kanelonit me qep toze, ku do t'i fërgojmë pak në gjallë, me pak piper, të zi dhe krip, e kemi djathin Akadia, djathin më të mirë, kremin, po du me thonë, kremin Akadia. Pastaj, me një vezë e tjerë, këtë procedura do t'ua shpjegoj pak më vonë, do t'i mbushim kanelonit. Kemi një salcë të gatshme. Ja, pra, kemi një salcë të freskët nga shpari carbonara. Dikush thot prites me i bo pasat carbonara, jo veza ndohet kështu, jo ajo kështu të rrë. Kur e pasht, thash, okej, po e marrë se më gjindet dhe ja, do të më gjindet sonte, pra. Por, fillimisht, do të fillojmë me prerjen e qepëve. Koha për me përvjel mangët. Do të me e për fatke shumë nazat. Hajde. Po fillojmë, qepët i kemi lo. Më herët. Shkoj me ndezjen e shporetit. Shkoj ata marim një tigan. Ja, pra, gjallpa veç e shkri. Ta ullim temperaturën pak. Ja, kështë. Tani, është koha që ti vendosim qepët taze. Bile, po mendoj interesant, pas ka mujt me dole dhe me presha. Unë mendoj që qka t'keni në shtëpi, që ashtë të pregatit e ne. Po, me qenë se dhe koha e qepës taze, pse jo, provojni edhe me qepë taze. Marim kripën piperin. A, pra, pak krip. Piper të zi. Era për merak, era qep. Ta shikua saj që ka ju duhet është një vangël, përveç vangëlës. Kemi këtu mjellin nga shpari, mjell italian, do të bëjmë dark italiane me produkte italiane, sa e bukur. Do të vendosim jo shumë mjell, ja, kështu, veç sa me thonë që kemi vendos mjell, sepse thash më herët shikues që ta bëjmë bushën e kanelonit me një krem që të pregadisim bashkë, pra kemi djathin Akadia, kemi qepën taze, tani në nevojitet edhe një vez, ja, qepa po thuaj se është gati, kemi ullë temperaturë, në temperaturë të ullë, po i fërgojmë, marim një vez, thashtë, ta marim një vez, po e thejmë jashtë, opa, dhe thëmë që ta ndalim qepën, dhe ta vendosim këtu, pra.
Pastroj mirë e mirë, me që se kemi gjallë. Ja. Momente për djathër më të mirë në botë. A ka e dhe ja të qopim, a na ka... Ana ka ngellë të aman sa për këtë dorë, këse... Po tuaj se... A, pas kemi. Po du me thonë, sepse po tuaj se gjirimet gati për fundum, kam fillu edhe produktet me na u hargju. Ja. Djathi krem më i mire në vendin tonë. Të marrë edhe një të sopë, më ndoj kështu. Ja. Ta mbyllim. Na duhet të nda. Kemi edhe dy receta i kemi shikues. Dhe tani, krejt të masë që i kemi këtu, do ta përzijem. Pra kemi miell, kemi një vez, kemi qeptaze dhe kemi djathë. Të gjithën do ta shtypim mirë e mirë, deri sa ta fitojmë një masë kremoze. Ja, pra, po thuaj se pregaditjen e këti kremi fantastik e kemi në fund. Po shihet pra si ka fillu me u bë kjo mas edhe era po vjen shumë e mirë. Parë, sepse kur vjen vera, duhet të ushqemi sa më letë, mos ta mundojmë organizmin tonë, sepse dhe temperaturat e larta pas ta indikojnë. Ja, se mu lëdhe dhe dora. Por, do t'ja hedhim edhe një përbërës këti super kremi. E ajo është djathi parmezan. Do t'bëjmë pak djathë parmezan në rende. Thash pra, do t'i vendosim edhe pak djathë parmezan, që kur t'i hanë misafiri këto kanelonit, ka me thomë se s'ka ende, sepse do t'bëjmë shumë pak, thomë dhe. Ja, edhe pak. Mendoj se mjafton. Përzijim edhe një herë masën mirë e mirë. Që ta shpërndajmë edhe parmezanin. Shikues më sarane, like shijene anës në Facebook, ndërsa subscribe shijene anës në YouTube. Për shini, ka marrë një tepsi shumë të vogël si me bo një lazanja. Për t'i bëjmë kanelonit, cukur i mora tepsi, thash atin qka që kjo të tamam. Ja, fikse për kanelonit tona. Dhe për me fillu pregaditjen e saj, fillimisht dhe ta hapim salcën carbonara. Nuk kemi pregadit ndonjë bechamel, sepse kanelonin mund ta pregadisni mu njësoj si lazanja, vetëm se kemi këto forma të petës dhe jo të rrafsht. Dhe e bukur është do të mbushem pra. Ja, ta hapim. Një sekund. S'po moj. Ajde. Era fantastike. Si e shpis. Nësë harani në shpar market. Kemi salsa nga carbonara. Ja kështu. Ta provoj pak. Wow. Me buke kisha hangër shikues. Fantastike. Ja, pra. Ta shpërndojmë kështu. Dhe tani shikues. Është koha që të fillojmë mbushjen e kanelonit. Ja, pra. Masën e kemi mbush. E kështu. Kamera. Po përshkën mirë? Po shkojmë të është kështu. Opa. Ja. Dhe do t'i radhisim një nga një. Do t'a përsërisim. Ja. Opa, opa, opa. Edhe pak. Kështu. Ja. Do të shkojmë e mbushjen. E fundet. Opa, super. Ja. Mm.
Se isha shikues duke i numru sa kanelone kemi 8. Nja 3-4 mysafirit. 5, 6, 7, 8. Edhe na ka një. Do të me provu, së thash, hera para. Na shkoj sezon aty pregadit receta për herë të parë, po kjo është e bukur. Dikush më tha në ditë në Instagram, tha, a i pregadit ka 2-3 herë, apo a i teston në shpini herë, a me dështu, kështu? Onë thëmë, jo, krejt për herë të parë, cilë qonë kamerat. Rec, rekord, pra. Edhe na nisim me i pregadit. Mos haroni me i pregadit, se keni me u shkri. Furën e lëshuam në 180 gradë, dhe është pjesa e fundit. Do të ambullojmë krejt të masën me këtë super salcën carbonara, e cila që nuk është vetëm krem, po i ka edhe ca copsa të përshutës, si dhe mbrenda në të ka edhe majdanos. Ja, o sa bukur po duket. Me u bo sot maestro në kuzhinë, kur s'ka qenë ma letë. Pse s'ka qenë ma letë? Sepse kemi lloj-lloj shmëri të produkteve, të erzave, kemi veja pra si puna e kësaj salcës nga shpari, karbonara e gatshme. Ja pra. Dhe krejt në fund, koha për gjafin, kashkavallin, mas mirin në bot, parmezanin, a? Dhe siper, pra. Ta mbuloj mirë e mirë. Përfundoj. Masa po futet në furë. Shpresojmë që mysafiri mos në avonohet. Që kur të vjenë me u shkri, duke e hangër. Shihemi pas pak. Shikues, më sharani, këmë thonë, subscribe në YouTube, like në Facebook, mysafiri sa s'na ka ardhë, ta shojmë se ku jemi. Wow, kamera, e kemi fokus? Qëfar ere? Silja, erë mysafiri. Bala, në ka ardhë mysafiri sakta, ndërsa një 2-3 minuta kjo bëhet gati, kështu që po shkojmë të hapim derën. Qysh mi a bota shkanelonit Arjonit, se e kom menu. Qa? Pjak. Ta mangua. A me shtë farë furre, digital. Nëzërëm prej furre, bëdhe. Hajde, apo e provojmë. Hajde, apo e provojmë. Hajde, apo e provojmë. Po duke si pite shikus. Qojmë a kemi bodi qka. Dëmë tonë Arjan, këtë që po e provojmë për herë të parë, ku përgatit sot. Guaf mirë. E ty? Ja, vjen shumë mirë, për i shta që shi. Si burek. Ne ta komenton. Shumë mirë. Fëna? Spo ta bëj rashu, për në e mi këta. Sa e mi? Për një dhe në dhe? Një më dhejnë. Në dhe? Hajnë. Shumë mirë. Gjumë që ndurët.